dhe më pas do të mbarojnë punë me Jugoslavinë dhe do të thotë që do të krijojnë diçka po, si luftën serbe, pra Serbia e Madhe, nuk e çfarë kjo Serbia e Madhe, nuk e di çfarë është, nuk e di çfarë duan, por me fjalë të tjera duan të të gjithë kthehen asoj kohë të inteligjencës, të parave ruse dhe nuk intereson për Kinën. Kina i ka parat, Kina i ka parat. Dhe për të mbyllur këtë historinë, Partia Demokratike, dhe kjo është pika ime fundit, unë mendoj dhe nuk jam amerikan. Unë e di se për këtë do të votoja, këtë do të ishë amerikan, me gjitha të, unë vërtet shpresoj që Amerika është gati për një krua dhe për normalizimin në përmjet politikave normale. Kemi nevoj për normalizimin e politikave nga Amerika, brënda Amerika, sepse politika amerikane ka një ndikim në politikët dhe në jetën e Balkanit. Zoti Janis, të falenderoj sinqerisht për kohën dhe për opinionet që ndatë me shikusit e Euronews Albania. Të falenderoj dhe mbrëmje të këndshme në vazhdim.